Mirë mëngjes dhe mirë se erdhët në studion tonë. Mirë mëngjes, mirë se u gjejm. Mirë mëngjes, mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi jona dhe kënaqësi të flasim për edicionin e 41-të me radhë të poeteshave shqiptare, takimet e poeteshave shqiptare dhe më vjen shumë mirë që vazhdon ende të jetoj, ta qumë kështu festival apo këto takime të poeteshave shqiptare. 41 vjet, gogja shumë apo jo? Po, pa tjetër, festivali takimit e poeteshave shqiptare ka një jetëgjatësi, do të thotë prej ma shumë se 4 dekadër, do të thotë po bëhen 41 vjet në këtë vit, dhe është një festival i llojit të veçantë që organizohet në trojes shqiptare në përgjithësi dhe kudo që ka shqiptar. Në këtë festival marrin pjesë poetë jo vetëm nga trojet shqiptare, por nga të gjitha vendet ku jetojnë shqiptarë. Mirë, pra ideja është me i mbledh poetët shqiptare, poetët gra, të gjitha trojeve dhe gjitha vendeve ku jetojnë ato. Edhe kështu ka qenë edhe si ide prej fillimit të organizimit të këtyre takimeve. Po, vështëria e ka këtë privilegj të quaj ashtu, për shkak se i mbledh poetët nga të gjitha trojet shqiptare dhe atë poetët më të mira. Sepse zakonisht përzgjidhen do të thotë poetët që do të marrin pjesë për shkak se është një konkurrencë jashtëzakonisht e madhe dhe përzgjidhen poetët më të mira. Rëndom ka disa vite që praktikojmë që në festivalin takimet e poeteshave shqiptare ftohen 21 poetët më të mira që marrin pjesë në festival dhe natyrisht në mesin atyre 21 poetëve më të mira janë edhe çmimet fituese që i kemë nda. Festivali takimet e poeteshave shqiptare datën që nga viti 1979, që do të tash do të ishin më shumë edicione mirë po për shkak të rrethonave në për të cilat ka kaluar Kosova, disa edicione, 2-3 edicione nuk kanë arritur të realizohen. Dhe kështu jemi në këtë vit në edicionin e 41. Dhe në shumë prej edicioneve, apo në disa prej edicioneve, keni qenë pjesëmarrëse dhe ju, zonja Leonora, me poezitë tuaja, madje keni qenë edhe fituese e vendit së parë për vitin 2021. Tregona si është ajo eksperiencë ju jam pjesëmarrja juaj në takimet e poeteshave shqiptare. Me që historiku i zhvillimit të këtij manifestimi është i gjatë, dhe në podiumin e këtij manifestimi kanë përformuar shkrimtare nga më të ndryshmet, në periudha të ndryshme mbi 4 dekadëshe, ka qenë privilegj, kënaqësi, një ndjenjë jashtëzakonshme që mezi se presin se cila prej poeteve të reja që t'i jepet mundësia të jetë pjesëmarrëse më fituese këtij çmimi, dhe vërtet një eksperiencë që nuk mbahet mend gjatë. Sigurisht keni marrë pjesë më shumë se një herë apo jo? Realisht unë është viti i tretë që marr pjesë. Kësaj radhe jam kualifikuar për me shku në natën finale dhe vitin 2021 që kam fituar çmimin e parë. Nuk është që në kalumën kam marrë pjesë edhe atë shumë, po kam brejsa të jashtëzakonshme nga festivali, mënyra si organizohet dhe mënyra si promovohen vlerat. Shumë mirë. Atëherë jam kurioze ta di se me cilën poezi keni fitu vendin e parë. Nëse ju se dini si kujtohet, sigurisht që kemi edhe tek zotri Gëzimi. Ka qenë poezia Re, një poezi që i dedikohet ose mund ta gjej veten se cilin të, se jo rallë herë gjatë jetës na ndodhë që ta lëndojmë diko më ose pa dashje, për rrethonat e caktuara dhe i kam bën një farthirje se cili që mund të ndodhë dhe në një situatë të tillë se nëse e bëjmë një veprim jo të matur, atë rrishikoj dhe pasojat e saj. Kështu që besoj se secili varg, secila poezi e pjesëmarrësve që është aty ka një mesazh për dëgjuesin, dashamirësit në artit dhe besoj që takimi poeteshave shqiptare ndër viti ka arritur të promovojë vlera dhe të ngrisë rolin e gruas në art, në kulturë dhe në poezi. Cili është thelbi dhe cili është gjithaj mesazhi i organizimit të këtyre takimeve? Çka dëshironi të përçoni përmes këtyre takimeve? Po, si që thash edhe më herët, festivali takimet e poeteshave shqiptare është ajo që identifikon qytetin e Vushtrisë në fushën e kulturës, sepse është i betmi i këtij lloji në të gjitha hapësirat ku jetojnë shqiptarët.
Dhe për ne është krenari e madhe që organizojmë këtë festival dhe kam pasur fatin që tash e 6 vite personalisht jam, kam qenë një ndërbarqit kryesor të gjithë zhvillimit të aktiviteteve që janë në kuadrë të këti festivali. Dhe ka shumë besoj edhe poete që aplikojnë të, dhe dëshrojnë bëjmë pjesë e këti festivali. Aplikime që dolin para natës finalit të festivalit. Që shbët kjo mënyrë? Pa dyshim duat të ashpjegojmë mënyrën se si shkëndë. Të të fillimisht shpallet konkursi ku përcaktohen kriteret. Zakonisht janë kriteret e njëta që sepse festivali ka të njëtën rjetë, të njëtën traditë dhe kriteret e konkursit po thuaj se janë të njëta. Bëhet shpallet e konkursit, bëhet pranimi i poezive, bëhet kodimi i poezive, bëhet përgjedhja jurisë që rëndom është një juri profesionale dhe është prej njerëzve të ngritur në fushën e letërsisë që janë, për shembull, vitin e kaluar Monti Shpalos kanë qenë 3 doktor shkencash të fushës së letërsisë që kanë vlerësuar poezitë, por pa e ditur autorën e poezisë në këtë rast. Dhe pas grumbullimit të pikëve nga të gjithë antarët e jurisë, atëherë mblidhen dhe pas grumbullimit pikëve identifikohet se cila poezi është përzgjedhur, atëherë unë e di se kush është autoria dhe në këtë rast për shembull edhe në këtë vit është ka përfunduar vlerësimi i poezive, janë përcaktuar se kush e fiton vendin e parë, ato emrat e poeteve nuk i din as juria, do të thotë atë privilegj e kam veçon i di, do të thotë kush është, nëse më i me qujtë privilegj apo përgjithsi, e veçon e di kush është fituse e këti edicioni, zakonisht deri në shpallën mbrëmjen finalin, nuk e din as, edhe në këtë aspekt, do thotë nuk janë interesu as e prurit e mi, as drejtoresha, as kryetari, as njëherë nuk ju ka interesu se që shkën për shkak të ruajtjes vlerës që ka kjo festival. Do thotë nuk kanë dasht me ndërhy kush po zjedhet, kush po deri në shpallën e në mbrëmjen finale kur e lexon moderatoria, atë dihet, do të thotë, atë e di publiku, atë e di kuretari, atë e di juria, atë e din poetët se kush është fituese e edicionit ose e çmimeve. Për shkak se në këtë festival ndahen 4 çmime. Është çmimi vendi i parë, vendi i dytë, vendi i tretë dhe debutuesia e festivalit. Për me vlerësu sadopak edhe pse nuk janë të mjaftueshme, mirë po ne kemi hartuar një rregullore e cila përcakton do të thotë që vendi i parë duhet të shpërblehet edhe me mjete financiare në mënyrë që të rritet pak edhe niveli i konkurrencës. Shuma është 500 euro për vendin e parë, 300 vendin e dytë dhe 200 vendin e tretë. Kanë qenë këto çmime edhe viteve të kaluara me këtë shumë? Po. Kjo shumë ka qenë njëjtë ndër vite edhe që disa vite do të spaku prej që jam unë, kjo shumë ka qenë njëjtë. Ajo që desha ta them do të që në fillim se takimet e poeteshave shqiptare në kohën kur janë organizuar në fillim kanë qenë takimet e poeteshave kosovare në atë kohë. Mirë po, në vitet e 90-ta, atëherë është zgjeru, do të që për me marë pjesë gjitha shqiptarët e gjitha trojeve dhe ka arritë ta ndryshoj emrin dhe ta shëmbon emrin takimet e poeteshave shqiptare. Sepse me betëm edhe pak të çmimet, mos të kalojmë, pa e cikur edhe për poetën debutuse e lafiton. Do të ketë edhe ajë ndo një çmim? Po, debutusja zakonisht është poetja me rejt në mosh që merë pjesë për herë të parë, do të të kualifikohet për me marë pjesë për herë të parë dhe një shumë simbolike prej 100 eurosh. Mirë shumë, sa me stimulu, po, sa me shkru dhe për edicionet e tjera. Jeni pjesëmarë se këtë vetë? Po, edhe këtë vetë jam në finale. Shofin të farë përndodhë natën në finale. Më të flasëm se qëfar poezie keni përgjithë, me qenë se veç janë bo dhe vlerësimet, me qëfar poezie keni konkuru? Kam konkuru me një poezi, Kallënare të dhimbtes, zakonisht në gegnisht shkruj shumë, e kam për qefi, dhe është një poezi, një lirik, që s'po di qëfar të them, e para qëtë një munges, një malëngjim, një situatë saktume të individit, të personi që mundet me ndodhë gjatë jetës, dhe shojmë qëfar ndodhë tutje. Por si do qoftë, s'ka rëndësi finalizimi i procedurës, s'ka rëndësi t'i esh pjesëmarrës në festivalin e poetishave shqiptare në Vushtri. Se vlerësoni
Që është shumë rëndësishme. Është shumë rëndësishme se është një urë lidhse e gjitha poetëve, nga mbarë trojit shqiptare duke përfshirë edhe diasporën, që bashkohemi bashkë, diskutojmë bashkë, njohim njëna tjetrën, përqojmë mesazhet tek njëna tjetra, përkrojmë njëna tjetrën dhe besoj që është një ndër festivalet më prestigjioze që i kemi në vend tash për tash. Dhe shumë rëndësishme komunikimi. Shumë është rëndësishme, shumë është rëndësishme. E harrojmë gorën, e harrojmë sepse jemi edhe pse shqiptarët e gjitha, secili vend ka specifikat e veta, ka një tradik pak më ndryshe se veta, një mënyrë të folurit pak më ndryshe, një mënyrë të shkruarit pak më ndryshe dhe mundohem që secilën pjesës ur lidhse të vendeve tona, të mbar trojeve shqiptare, ta bojmë bashkë edhe ta unifikojmë edhe të nxjerrim diçka të mirë në pa për artin sa i përket grave. Në bukur shumë tërko shojmë edhe një libër që ke pranë vetës. Po, ky është romanimi fundit, i sa po botuar ditë më parë, lufta, është një histori njëra prej ngjarjeve të luftës që i kam përfshi në roman, historia dy të rinjeve, realisht tre të rinjeve, që kalojnë për sfida shumë vatë luftës. Tregona pak, Matej, për çfarë periudhe kohore bëhet fjalë, për luftën, para luftën në Kosovë? Është ndarë në tri faza, faktikisht është ndarë me vitet të 70-a dhe të 10-a, kur vendin tonë veç e kaplojnë protesta dhe demonstratat e shumta, pastaj mobilizimi të rinjëve në luftën qlirimtare të Kosovës, dhe më fund e kemi mbijetesën e një femre që kalon përmes dhunimit në kohën e luftës dhe mbijetesa sakrifica saj pas luftës për me ndërtu jetën, që është një ndër sfidat më të mëdha që mund t'i ketë një individ që kalon në periudhën e luftës në kohën e liris. Një shkrimtar, një poet gjithmonë lundron apo sillet andej edhe tek përjetimet, përjetimet e veta, tek përjetimet e të tjerëve. Po, në rastin konkret, unë në kohën e luftës kam qenë një fëmijë vogël dhe nuk është që e kam përjetuar këtu, po nuk e kam thënë edhe disa herë edhe në media tjera. Ngjarja tek këtij personazhi nuk është që nuk mund të jetë çdo i dyti ose i treti mbijetues i luftës në Kosovë dhe jam mundu ta paraqes sa mënyrë sa më emocionale dhe sa më të mirë që të mejte trashëgim edhe për brezat që vinë pas. Historia për gjakshme luftës e vendit tonë, luftën e fundit që ndodhi në Kosovë. Dhe realisht, si janë veqonë, për se cili poet mundohet mi bartë, mi shpërfaqë në të ardhmen ndodhit e vendit e ti, ashtu si që ka ndodhur gjithmonë edhe ne në Kosovë du të bëjmë ma shumë edhe du të flasim ma shumë për luftën. Ta dyshim. E gjeni vetëm më shumë në poezi, në prozë, apo ma tepër në roman? Të drejtën, në romaz, në prozën e gjatë dhe të shkurt, e gjej vetën shumë a mirë. Po, është pak ma sfidus me shkru për shkak të kohës, angazhimeve të shumë ta që i kem, qoftë punës, të familjes edhe të rrethit në bjetesës, që është shumë a vështirë më marrë me prozë, po, e gjej vetën shumë a mirë. Bukur shumë, sepse kur zonë, i realizon gjitha të o dëshira dhe i balanson, pa dyshim. Mirë, po këthim pak edhe njerë të festivali, cilat janë disa pri kriterëve që i ka kë festival të bënë pjesë dhe të kënë drejtën të bënë pjesë poetët të këti festivali. Ka kriterë? Nuk është se ka ndonjë kriterë të veçantë, përveç që do të thotë për me respektu, do të thotë krijuesit që marrin pjesë, do të thotë kem vendosur si kriter që do të jetë mbi moshën 18 vjeçare, sepse kem pasë raste kur kanë konkuruar edhe fëmijë të vegjël, jo për me diskriminu mirë, po për me respektu, sepse është një festival i rëndësishëm dhe ky ka qenë një ndër kriteret, do mund që një farforme i ka lënë jashtë disa poetë të reja, ndoshta nuk e disa kemi bo mirë, po e kemi vlerësu ashtu që tjetë kriter moshat 18 vjeçare për konkurim. Dhe desha të them sa i përket për mbledhjes këtyre poezive, do të që 6 vite që merë me organizimin e këti festivali, kam arritur që gjitha ato poezit, të gjitha edicioneve të përmbledhë në formë libri dhe tash imbojmë. Këtu i kam edicione 36-37, edicioni 38-39 dhe edicioni 40. E kam edhe edicionin e fundit, mirë po ajë nuk është ende për publikun, kështu që janë gjitha të gatshme, edhe po ashtu desha të them kur ishim të qmimet, se kem pas raste kur të njëjtin qmime kanë ndodhë dy poete, përshka këse juria ka vlerësuar me pikë të barabarta dhe ne nuk e kemi pa të arsyeshme që të ndajmë
në bazë të rënditjes alfabetit, apo do të të nëse kanë qenë me pikë barabartë, atëherë kanë ndodhur për shembull që kanë dashmim dy poete. Shumë mirë. Keq edhe mirë. Ka edhe anën pozitive, mirë po ne kemi menduar pozitivisht. Po ashtu dhe shtatë të potencaj se Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport në Boshtre ka një fond të veçantë me të cilin i mbështet gjithë krijuesit e në veçanti poetët, femra, boshtrejase. Kështu që sa i përket poezisë, ne si komunë e Boshtres, po poezisë dhe krijimtarisë në përgjithësi, ne si Boshtre po mundohemi që të bëjmë sa më shumë që të krijojmë kushte krijuesve të rinj dhe në veçanti krijueseve. Krijueseve, faleminderit shumë. Mirë, edhe për fund desha të ceki diçka, do të mbahet në qendrën kulturore Hasan Prishtina, pra në qytetin e Boshtres, nga ora 17:00, si dhe me datën 29 nëntor. Por përveç natës së parë ku edhe do të lexojnë poezi dhe njëkohësisht do të ndohen këto çmime që ju i cekët, të nesërmen do të ketë dhe aktivitete apo jo? Dhe çfarë aktivitete keni përgatitur për këtë vend? Zakonisht do të thotë në mbrëmjen finale, ajo është mbrëmja finale dhe mbrëmja kryesore ku bëhet shpalosja e çmimeve, ku lexohen poezit nga poetët. Mirë po, ne kemi dy ditë aktivitete. Në ditën e dytë për këtë vit kemi planifikuar një vizitë në Akademinë e Kosovës për Siguri Publike në Voshtre, që e kemi apo si një shkolla e policisë. Atje do të kemi në pritje nga stafi, nga femrat e akademisë, nga policët, nga gardianët, nga të gjitha antarët e stafit që do të na presin dhe do të bëjmë një pritje, po ashtu do të vizitojmë edhe disa gratë të shoqatave të familjeve të dëshmorëve në komunën e Voshtres. Mirë shumë. Sa poete janë gjithsej këtë vit? Numri i poeteve zakonisht mbahet konfident për shkak se nuk duam të ta publikojmë, mirë po është mbi 100. Mbi 100 poete, oh. Ok. Veç më, kjo më interesoj pak a shumë pra përse shë sa veta, sepse vinë nga vendë ndryshme shqiptare dhe ma muri me më i lartë. Për me organizu këtë edicion, angazhohet gjithë Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport, i gjithë stafi Drejtorisë për Kulturë, Rini dhe Sport, dhe në vazhdimësi ndër vite, në rastet caktuara kam qenë edhe kryetari këshillit organizues dhe kam pasë mbështetjen e të gjitha drejtoreshave, që nga fillimi, kur ka qenë shpresa Roma, mandej ka qenë Fatmire Cecelia, drejtoreshe kulturës, pas drejtoreshës ka qenë Arta Ismaili dhe tash është Medina Bunjaku, që në vazhdimësi kem pas mbështetje për një organizim sa më të mirë, po ashtu edhe stafi, në veçanti, dua ta potencoj doktor Izet Miftari, cili është drejtori i bibliotekës dhe i cili në vazhdimësi ka dhënë kontributin e tij për realizimin e këtij edicioni. Shumë mirë. Atëherë ju uroj sukses edhe juve dhe shpresoj që të shpërbleni edhe këtë vit. Faleminderit, kënaqësi që isha mas jush. Faleminderit shumë, faleminderit shumë edhe juve. Dhe uroj suksese, shpresoj që do të eci edhe këtë vit si më së miri, takohemi në edicione të tjera. Shfrytëzoj rastin, qoftë që ta ndiqni edhe me televizionin juaj edicionin tonë, sepse besoj që është e rëndësishme që në shoqërinë tonë të përqohen edhe mesazhe të poezisë, mesazhe pozitive, për shkak se po mendoj që nganjëherë na kanë lodhur edhe ato lajmet e errta, kronikat e zeza, që gjithëherë veç ato po bëhen lajme, edhe lajmet pozitive të bëhen Ja ku jeni edhe ju këtu, është një lajm për fund. Desha të njoftoj publikun, do të thotë kjo është ajo llogoja që njihet e takimeve të poeteshave. Në këtë formë ndajmë çmime, do të thotë çmimet fituese e marrin nga një plaketë të këtij lloji dhe kështu. Faleminderit shumë, ju faleminderit. Mirë, dashur me që shkuat.